Mendoni deri tani, kush i ka kandidatët më të mirë? Më të mirë, asnjëri s'i ka, po ky pretendon me marrë si ai Edres Enver Hoxha. Na patëm 40 vjet, 45 vjet atë regjim, ky mori tre mandate, të është katin, të të pesin, të të 15-in, unë jam dakord me heq komplet partitë, me lanë vetëm Edi Ramën. Qoftë se është një sistem partijak, hiqet lemi Edi Ramën, su ka qenë para 35 vitesh, ta lajmë te, të bëjnë që të donë ky, a ka banë që të donë, bëjnë që të donë, edhe të tjerë të mbyllin gojën. A mendoni se opozita mund ta mposhtë Ramën? Me të drejtë, po, ky vjedh ky. Ky shikoj atje, kena stirë të po bajnë ato fushat asfalti. Po shtrojnë. Tre herë aty ku jam unë, ku banoj, tre herë ashtu ai vend. E treta këtë vit. Kanë ardhur shtunën për fushat. Dielën ishin votimet, tërë natën kanë ndejt. Kam dalë në ballkon, o lere më se e ka të marrë në përsi vjet ky, mos punoni se do ta marrin. Ky është, kjo është ky.